Ma boj mu ironinë ju, Enxho. Me vdek nona, mos me ma bo ironi, me mlon hallet e mia, punët e mia, e ka me e qun lagja, kupto, se 7 sekonde e kam marrë punë me to. Mu me mlon hallet e mia, ju, sot. Bydha ditë unë bo me ironi, mu, a di gjë nga bo e timi, bydha ditë me të bo ironi. Bydha kozakut. E di se Ku kishton? ka një. Ha? Ku i kishton? E kishte thonë live tu, a di gjë nga bohet e timi. E ka marrë vesh që kisha rënë mrena, a kupto? A di gjë nga bohet timi diti se ka humbë. Me bëj ironi, se kum ka një shok, a kupto? Që në lagje tre herë jam taku me thonë, mirë, dy herë jam taku. Dy herë ku prezantova o filon, një herë pa di taku më ndalu aty në lagje. Po kurbinas. Ha? Ja, no, po jo, më jam të hy, o zio, me thonë drejt, veç që jam të hy për dike, o shok që ta di se jam të prap, a kupto? Se s'merrem fare mo me TikTok dhe iki krejt, e bu, qa TikTok? Ku do me ikë ti? Po jo ti, mos ik më. A kam hallet e mia, zio, se më ka shku goca 13 vjeç, e shok. A ta hallesh ti, jo? Ka shku jam, po shkoj 40 vjeç, o zio, ti kive nonën. Po më shile pra, qa po më live, më shile, dil. Hajde, marro punë. Dalë, o shok. Po harë se nuk po fol me, se fol pa t'keq, o shok, se cili ka mendimin e vet, o vlla. Ore, parë mram ishte një. Ta bëj pyetje, o vlla. Në qoj sekundë, në qoj sekundë. Parë mram ishte një, të njëjta gjë. Mram, prapi tjetër, të njëjtën gjë. Sonte erdhe ti, po nesër mrama, kush do lëje TikTokun. A ta bëj pyetje, zio? Po po sa dushë. Për zotin jam du fol tamam, o vlla. Po sa? Pa shaka. Tani, mos kesh ti përfitim, o vlla, i me fol drejt, o bu, tani. Nuk rrinë, o vlla. Se s'ka që më duhet. o. Botë. Ti për shembull je i kategori tjetër, a kupto dimin? E vetmja rob, e vetmja rob për shembull, e vetmja që mund ty njerëzit tu të hynë për përfitime, a kupto? Tu shaj, tu degeneru, tu bo çdo gjë, o vlla. Është si fjalë e vjetër paç fatin e Për kurvës. shkodra. S'ka pa kjo. Po, be. Jep, jep. E, Jep, jepi, jepi. Është si shpreh e vjetër, zio thot paç fatin e kurvës. A kupto dimin? Tu njetë o shok, kanë bo arë, kanë bo arë, me te që që këty, a kupto, nuk i pus gjithë përgjësi, po i ke shumicën tu, që i e si qik mashtrusat, ose ato që kanë gratë kurva, a kupto timin, bëjnë arë, ato, shok. Ti shi nonën pill, tu maj traditat, ne traditat e babës, i shqipsa nonën.